Zotë i gjukuria mbajti pak a shumë votet të kshamare dhe unë. Pra nuk e shkoj si negativ. Po, për mazhorancë, partia se ishte vendosur që të fiton të mi diferencë të madhe votash për të argumentuar dhe akuzat e saj publike që ka bërë nda ju, si kur ju i keni vjetë në 2013 zgjedhjet në bashkimin e marës. Temi ne në greqisht, tha gomari, gjelin kokmadhë. Partia Socialiste nuk ka të drejtë të flasë për vjedhje vota, si është provuar në përgjime nga partnerët, nga të gjitha rezolutat e institucioneve ndërkombëtare, që është partia e cila manipulon dhe vjedhje vota. Zotë Beleri, përveç se të gjithë situatës në Shqipëri, ju jeni hatër mbetur ndaj politikës shqiptare sot? Dhe sidomos ndaj Zotit Rama dhe partis që drejton? Unë besoj se partia që drejton dhe Zotit Rama janë një pushtet i keq, Zotit Rama është një kryeministër i keq. Besoj se këto 12 vjet që është në qeveri, Shqipëria ka bërë hapa mbrapa, 2013 në pozita ndërkombëtare Shqipëri ishte më e mirë, besoj po edhe situata ekonomike. Janë larguar, si pas pojmit vetë, se në që ka bërë Zotit Rama, janë larguar këto 10 vjet, 12 vjet, 400.000, unë besoj më shumë. Kur ka një qeverisët mirë, pse largojnë qytetarët? Por ky qëndrimi juaj ndaj Zotit Rama, a do të ndikojë në pozicionin tuaj si eurodeputet, përse përket Shqipërisë dhe qëndrimit tuaj ndaj Shqipërisë? Unë votova, mund të thotë se cili më thotë çfarë do, unë votova sot rezolutën. Po, por në si që kur do jeni kur do diskutohet për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, ju do sot diskutoj këtu për Shqipërinë në Parlamentin Evropian. Ku isha pjesë e Partisë Popullore, pra çoja partinë më të madhe të Parlamentit Evropian dhe vota ime ishte pro rezolutës për bashkë. Kam dhe një pyetje të fundit. Ju tashmë përfaqësoni Greqinë në Parlamentin Evropian. Si janë marrëdhëniet sot Shqipëri-Greqi, duke parë që tashmë hapen negociatat pak në konferenca dytë ndërqeveritare pas një ngërshi kishte edhe për shkak të tensioneve mes Tiranës dhe Atinës. Sot si janë? Nuk besoj se janë në nivelin e dur, janë përmirësuar nga periudha që unë isha në burg, po besoj se ka shumë për të dëshiruar dhe duhet sa më shpejt të rregullojnë. A mund të jeni juaj që mund të rregullojë marrëdhëniet mes dy vendeve? Në qofë se dikush më kërkon të kontribuoj, dhe bëjmë të dëshirë. Për të rregulluar. Për të rregulluar. Faleminderit.